Për çdo mëkat që të rëndon shpirtin, kujto se Allahu e ka krijuar pendesën për ty, jo për ëngjëjt, sepse ata nuk mëkatojnë. Kjo do të thotë se Zoti e ka ditur që ne do të gabojmë, por Ai e ka hapur derën e kthimit, që të mos humbim kur shpresën. Kur ti pendohesh, nuk je thjesht duke kërkuar falje, por je duke dëshmuar besimin tënd në mëshirën dhe madhështinë e Allahut. Dhe kur Allahu e pranon pendesën tënde, Ai jo vetëm që i fshin gabimet, por shpeshherë i kthen ato në shpërblime, nëse pendesa është e sinqertë. Kjo është madhështia e Zotit, që askush tjetër nuk mund ta japë.